Kryetari i BDI-s dhe udhëheqës i Frontit Evropian Ali Ahmeti ka vazhduar takimet me banorët e Gostivarit për zgjedhjet parlamentare të 8 majit. Nga Gostivaria i bëri thirrje, siç tha, të mbështetet rrugtimi evropian i vendit dhe Maqedonia e Veriut të futet në tregun evropian prej 500 milion banorë. Ahmeti u ka bërë thirrje të gjithëve në veçantë maqedonasve që në mbështesin antarësimin në Bashkimin Evropian, pasi sipas tij, vetëm në këtë mënyrë ata do të ruajnë identitetin e tyre. Shqiptarët dhe Bashkimi Evropian ruajnë identitetin Maqedonas, shtetin dhe integritetin e ruajnë bashkë, shtoi Ahmeti. As tira palë nuk mund vetëm të ruaj as integritet, as sovranitet. Dhe kjo unë të shku në 2001 që për 24 orë barak prej letre u po. Po u të shkua. Sepse ishën të përjashtuar shqiptarët nga sovranitetit dhe i drejta e drejtimit të shtetit. Të drejtën i Allah marveshje e Ohrit, barazinë të gjitha fushat. Prandaj, duhet të prodhojmë lojalitetin sa më të madh, sa më të fuqishëm, dhe këtë rast ne kemi marrë në front, edhe komunitetet tjera. Po shënjarë të tursi, të romët, dhe i përshëndes të gjithë përfaqësuesit të tutë partive politike që janë në këtë takim për komunikim bashkëparisht që jemi sot këtu. Zdo menë që përgjithsi kresore e ka Bashkimin Demokratik për Integrim si organizim levizje me madhe, por më dihmes të jashtë zakonshme të madhe kanë dhënë të gjitha partit politike të filluar Alianca, Partia Demokratike Shqiptare, Partia Popullore, Partia Demokratike Europiane, Partia Demokratike Turke, Bosnjake, Unioni Bosnjak, Partia Rome dhe 24 prit verdikti u dha, fitimtar ishte Fronti Europian. Me 24 prit fituan në front për Europë, forësat të cilat duan vendin të antarësojnë Bashkimin Evropian, sepse vendin aty e kimi. Ky vend do ma shumë paqë, stabilitet, siguri, armëri, ekonomi, arsim të përparuar, shëndetësi të përparuar, infrastruktur të përparuar. Dhe jo, të kthehemi tek nostalgjia. Qeverinë ardhëshme e bën ai që ka verdiktin e popullit, porositi Ahmeti. Ato që thonë, hypin, zbresin në qeverinë, me 9 muaj kret, është situatë tjetër të lëmë të gjëra. Pa para gjyku, të gjithë do mendojmë si ta stabilizojmë shtetin, vendin, ekonomin, të lëmë ata ky ministra e ministrë para kohë që i bojnë. Lëra të gjëra, sepse përgjësin, për tretim shtetit e kanë ata që kanë verdiktin e popullit. Gjëra të tjera nuk kanë. Në Gostivar Ahmeti dërgoj porosi i vëmëro do pëmnes që të bën kujdes dhe si që theksoj të mos e prekin u qëkan. Ushtria shqirimtare komtare nuk ka qenë vrastare, e as mercenare, ne hymë për drejtësi dhe barazi, sepse shqiptarët ishin të majorizuar e të mbivotuar, tha Ahmeti. Para të pranishme me foli edhe kryeministri dhe kandidati për deputet Tala Gjaferi, kandidatja Arta Bilali Zendeli, kryetari degës e BDI-s, po ashtu kandidat për deputet Valdet Gjaferi, dhe shefi i shtabit Nezhati Jakupi, të cilët ftuan të pranishmit më 8 maj të votojnë numrin 4.